Në kuptu që mbledhja kryesis, mbledhja arshme kryesis e cakton kohën se kur vazhdon seansa e ndërprerjes. Prandaj pritjet tona, dhe si pas të rendit ditës që ju e keni dorëzuar që sot fillon seansa e re me pikat e rendit të ditës. Faleminderit. Faleminderit kryetari i grupit parlamentar. Unë veproj, është e vërtetë. Përfundimi i seancës ka ndodhur nga një kryetari i kuvendit, ja që ka për fat mirë edhe prezent, po edhe administrata për konstaton si nuk është konstatu se me mbledhen e kryesis pas taj mbeten këtu, po është përfunduar për shkak, mbillu seanca për shkak mungesës korumi, s'kemi mujtë me vazhdu në pike në radhës. Që ku e kemi... Kërë kemi në kryetarin, edhe njëjtë në ku, unë eftoj administratën të sjellë proces verbalin e përfundimit seancës kaluar. Urtro. Faleminderit, zoti kryetarun, po përpiqem të më edhe një herë atë që kam thënë atë ditë dhe verifikojni të proces verbali, formulimi im, ja saj ditë është paka shumë, kështu që me që nesë kemi korum që të vazhdoj me procesin e votimit si pas praktikës që kemi vendosur, nuk mund të vazhdoj me tutje me këtë seancë, që unë jam i detyruar të ndërpres seancën, ndërkaq për kohën e vazhdimit të saj do të njoftoheni. Kjo është pak a shumë e që kam thënë unë. Do të s'kemë nevoj me shqyqu se kjo është, po korrespondon, e njëjta është, vetëm se pikat e pa përfunduara, pasi janë, e shini, vetëm e njëherë për vëmendjen e juj dhe të publikut. Do të thotë, pikat e pa përfundura nga seancat plenare, 16, 17, 18, 20, 26, prill, 31 edhe 1 qershor. Arsyeja pse i vëj prap në rendita është pikërisht situatën cilën e kemi në kuvend. Pastaj, me drejt po marëm edhe nga pa kritika nga organizata cilat na monitorojnë, njëjtën kohën publik nuk po e krijojmë figurën e duart. Përfundojmë këto pikat e pa përfunduara, pastaj vazhdojmë. Ollo, të lutem, po, gjithsesi, po s'ka nevoj fjallin e ki po ollo, ose del kam si dush, në fjallën e epi qdo deputeti dirse ka zilë publisë të përgjësia jam ja fletë që ka dënë qdo herë këmë e epi fjallën. Albulena Azive ka fjallën. Të premten e kaluar seanca ka përfunduar, por jo dhe gjitha pikat për shkak se nuk ishte korum. E tha dhe nën kryetari kuvendit që atë dit në është thënë që vendoset, në fakt është theksuar që vendoset në kryesi se kur do të vazhdoj seanca e mbetur. Ne këtu sot jemi ftuar me një rend të ditës të cilën e ka para parë kryesia e kuvendit dhe për ne si grup parlamentar është e papranueshme që tash moment të fundit të na ndryshohet rendi ditës. Pra ne si grup parlamentar kërkojmë që seancat të mbahet për ftesën për cilën edhe jemi ftuar. Pra që nga pika e deklarimeve jashtë rendit ditës, pyetjeve parlamentare, interpelancave dhe projekt ligjeve tjera që janë të parapara në seancë. Për ne është e papranueshme se si po tentohet në vazhdimësi që t'i humbet rëndësia kuvendit Republikës Kosovës. Shumë prej neve deputetve kanë qenë gjatë ditëve të shkuara më dyshje se cila pik po shqyrtohet, pik kresht për shkak të kësaj katrahure të kadriveselit. Pra ndaj ne kërkojmë që seanca të vazhdoj me ftesën të cilën jemi ftuar zyrtarisht nga kryesia e kuvendit. Për pikat që kanë betur të premten, vendos kryesia se kur do të shqyrtohen. Ju faleminderit. Faleminderit shumë. Është shumë i mirë se ardhur kjo debat. Është mirë që të largohet monotonia e përfitimit nga çdo moment, vetëm për një konsum politik. Tash publiku mendon çka jam duke vër në rend ditët si po e cenoj ka opozitën ose dikën edhe çka po përfiton kryetari si pe i vendosë të pikat renditisës. Më lejani për hirtë publikot jem pak maj qartë.
Ne kemi jemi futur në një agjendë e cila është e stërngarkuar nga e cila produktiviteti i punës kuvendit po thuj se është minimal për atë që është i thirur. Vendimarje, po një të nko obligative është që në këtë kuvend edhe diskutohet, qoftë edhe zbrast. Ajo cilën është, jam duke bërë onë, zbashku me kryesin, edhe një të nko edhe zonja Albulena Agjivën, shumicën e këtyne vendimarje ka qenë prezente, a vendimarje pikrisht i ka ndodhë në kryesi. Kryesia e kuvendit të Republikës Kosovës ka marrë vendim për gjitha këto pika cilat janë për të mbajtur në seancat. Po e ripërsëris edhe njerë, seanca e datës 16 ka mbet hapur, seanca datës 17 ka mbet hapur, seanca datës 18, 20, 26 prill, 31 maj, 1 qershor. Një të ngon nga të një zëra pothuajse merë qëndrime publike se kuvendi nuk po punon, se kryesia e kuvendit nuk po e menaxhon situatën, se kryetari i kuvendit po e blokon proceset e debatet dhe interpelancat. Gjitha këto kërkesa, cilat janë pikat rendit ditës, nga 1 deri 11, në masën bi 50% janë kërkesa pikrisht opozitet, mesin e tyre dhe grupit juj parlamentar. Tani, kjo situatë, ju keni marrë vendim, s'ko marron, asni vendim për mbajtjen e seanca nuk merret, edhe pse është e drejtë kushtetuese, nuk e merr kryetari i kuvendit me përjashtim në rast fundit kur i kemi thirr gjithë grupet parlamentare, e si ju kom thirr edhe keni pranuar e ka mbajt. Por çdo herë vendimarrja juaj. Tani ju e vendosni vetë në seancë, nëse dëshironi t'i largoni këtu. Pika të rendit ditës, për mua fare nuk është problem, edhe shkojmë menjëherë me seancën e ri. Ja, unë e bartin seancë, nuk duhet të kemë autoritet arbitrar, edhe pse kushtet këta ma lejon, seanca, bëhen një 60 deputet 61, për ndryshë unë do t'i bindën vetëm vendimarës cilën e ka kryesia dhe autoritetit që me jepë regulloria edhe kushtet këta. Ja është situatë. Ordro. Albulena Agji. Së pari nuk mund të mos e përmend faktin që gjatë kohës kur ishte kryetar kuvendi zoti Jakup Krasniqi, seancat parlamentare mbaheshin të enten me 5, 6 apo 7 pika të rendit ditës. Ka pas mundësi që vazhdonte të premten. Mbledhjet e komisioneve ishin të hënën, të martën, grupet punuese ishin të mërkureve. Dhe prej se jeni ju kryetar kuvendi, ju po e degradoni kuvendin e Republikës Kosovës, për shkak se edhe agendat e komisioneve parlamentare, për cilat pastaj po kritikohemi, po shtyhen për shkak të agendës tuaj partijake. Ju, zoti Veseli, po e shihni kuvendin jo si puna primare jotja. Nëse je kryetar kuvendi, duhesh me akushtu kuvendit Republikës Kosovës kohën tënde. Dhe kur të mbetet ko pas taj partijës politike të cilën ti e përfaqëson? Dhe jo e kundër ta. Unë mendoj që duhet me marë fund këto abuzime që po bëhen me kuvendin e Republikës Kosovës. Seanca e kaluar është ftuar me e-mail, nuk është e vërtet që ka vendosur kryesia e kuvendit. Andaj ne si grup parlamentar po kërkojmë respekt, jo për grupin ton parlamentar, se prej te e spresim respekt, por duhet ta respektosh kuvendin e Republikës Kosovës dhe qytetarë të Republikës Kosovës. Ne jemi ftuar këtu për diçka tjetër dhe nuk keni të drejtë që të na vendosni para aktit kryer me temat të cilat kanë mbetur dhe që është thënë që vendos kryesia për të njëjtat. Ju faleminderit. Kjo politika është artë, po një të ngohë manipulim, ama bashkë ka që nënsy para publikut me ta hudhë syve përbis nuk e moralshme. Agenda personale e kryetarit është vetëm e kryetarit. Po i kam edhe mashallah dhe nja 4-5 në kryetarit cilët asë njëherë nuk e la agendën. Ndo njëherë edhe mund tjetë se unë nga njëherë besa jam edhe kryetari partijës, shkoj mas partijës o normale, tonë vrapujmë, ama i kam edhe 5 në kryetarit. 4-5 se mus nga bëj. 5, e pas kem qëllu. Po si do që tjetë, është mirë kjo po më pëlqenë një pjesë. Vendimarja është e juja. Vendimarja është e juja. Zotri Hoti, vendimarin ju do të amernin këtë seancë. Për mua, gjitha pika të rendit ditës vë që janë ullujmë. Vedon, do të aqes botim. Po flasim për këto pika cilat janë. Edhe ju e vendosni për mua, vetëm i largojmë. Pa ajo cilin po e thëmë prapë. Jakup Krasniqi, kolega e cilje ka u dhe qërku vendin, ka qenë akademik,
ka qenë akademik, a i ka pas, unë jam politik. Ta a shkojnë atë sa deputeti kemi sallë, unë do t'i përdosi, ja, ta shdoa, ordra së triotia, ja, nuk... Falënderit, unë mendoj që kjo çështje është krejt teknike, si që spjegoj në kryetari kuvendit Shala, seansa është mbyllë në munges kurumi dhe është thonë tekstualisht që do të njëftoheni për vazhdimin e asaj seance. Pra, deputetet nuk janë njëftu që vazhdimi e asaj seance është pra sot nga ora 10. Deputetet e kanë rendin e ditës për seance 3 sot nga ora 10. Unë propozoj që pa pas nevoj bëjmë asni votim këtu në seance, të vazhdoj me seancen e re. Ne nuk kemi asni kundërshtim që të vazhdojmë edhe me seancen e kalum, por nuk është vendos kështu. Ne mund të diskutojmë gjitha pikat, po deputetët sot janë përgatitur për seancën e re. Unë propozoj që të vazhdojmë me këtë seancë dhe ju si kryetari i kuvendit ta vendosni vet ose në konsultim me kryesinë ato kompetenca i keni se kur vazhdon ajo seancë ndërprer. Po si faktor që deputetët nuk kanë pranuar njoftim që seanca e ndërprer vazhdon sot nga ora 10. Faleminderit. Zotri Hoti. Faleminderit shumë. Ditë, kamë si zotrinita e veç të bëjnë një qartësim kuadrë të aktivitetëve, se të ku shkru kështë me ba edhe qartësimin. Ditën cilën e kom shuar seancën, e kom barë edhe publike, ka qenë një razë vdekje familjarë, nuk ka qenë aktivitet për partijak, në dies pas dhe lel ka vdekë, edhe kjo është ka qenë shkrymtar, prozator, si do që tjetë. Ju e vendos një vetë, une t'jem shumë i sinqertë. Administrata ka vepruar në basë e regulores edhe fare asë nuk u konsultuar me mua për këto cilat e ka sjellë edhe për gëzoj për profesionalizmin. Por në qopse ju dëshironi me i largu, une i largoj me njëherë, une nuk po insistoj bile për publik. Bilal ti për bacin Jakub flet, ma buën pas taj, po veç, ti lezoj pikat e rendi ditës cilat jenë se mund të mendon t'i kush. A ka më si ti lezoj veç cilat kanë qenë, edhe ju vendosni, a dëshironi, dë vazhdojnë ajo. Pikat e pa përbunduara, da 16, 17, 18, 20, 26, 31 maj, 1 qërshur, 2018 janë sin vijem. Votimi për ligjin numër 06L061 për ratifikimin e traktatit ndërmjet Republikës Kosovës dhe Hungarisë mbi transferimin e personave të dënuar. Kjo është një. Votimi për propozim rezolutës nga debati parlamentar lidhur me raportin e progresit për Republikën e Kosovës, kush e ka propozuar se duhet të mbi zonja fitore Pacolli, Pçinka. Pastaj vetëvendosja. Pastaj votimi rekomandimeve nga interpelanca kriministit Republikës Kosovës, zotit Ramu Sharadina, si pas kërkesës së grupit parlamentar Lidhës Demokratike të Kosovës, për Kostin, do të dy janë të opozitës. Votimi rekomandimeve nga interpelanca kriministit Republikës Kosovës, zotit Ramu Sharadina, si pas kërkesës së grupit parlamentar Partia Socialdemokrate. Interpelanca e kryeministit të Republikës Kosovës zotit Ramu Sharadina si pas kërkesës së grupit parlamentar televizijës pashtë vetëvendosja, gjitha qenë kanë kërkesa të opozitës. Edhe me pas reagim pse i largon kryetari opozitës agendën. Qenë gjepë. Motivi për e klizin numër 06. Votimi për eklinë nëmër 06-062 për ratifikime e traktatin tërmet praf Republikës Kosovë dhe Ungaris. Votimi, shqyqoni që nga dhe një margaritar, veç pak. Shqyqoni, ja, ja, prit pak, që ka për ju largohemi, ja, zëtri oti, që ka për ju largohet opozita pse o shqecimi. Për e, po donë me të rjekë si pas gjitha gjasa për Aida Dërgutin, se o shpërshkar kem, edhe kjo qenka. Edhe raporti e avokatit publik janë ata kanë gjithve kjo konsensuale, se dhe avokatin e kemë konsensual. Edhe votimi projekt rezolutës nga debati parlamentar lidhe me të drejtat e punëtorëve dhe adresimin e papunësisë. Edhe kjo pjesë e opozitë. Këto kanë qenë pikat i thash për publik, vetëm për me disë ka pas diçka politike. Apo e vendosni a e kalujmë drejtë seancës tre. Po ma ka sjellë Abdullah tash, ma kanë sjellë si agjendë. Nuk e kom sjellon, beso. Ma kanë sjellë si agjend, nuk e kom sjellon.
Me kondisi e bani problematike se kisha si lë fare. A shkojnë votim, a bon mjërë arbitrare ti ka e ti largon kryetari. Abdullah, fjale a jute, jam ose në votim ose i largojnë mjërë arbitrare. Për të qëndrimin e juj. Kryetar, unë s'kam drejt me bëhat punë, besoj që asë ju s'keni drejt me bëhat punë. Deputet kanë marrë njëftimin që sot në orën 10 fillon seansa e re. Dërgoni kur dëni ju, jeni kryetari kuvendit, njëftimin për vazhdimin e asaj seansa dhe ne do jemi këtu në seansë. Kjo është çështja. Pisho reagimin zotrin Itaj dhe Bilalin, falë. Zotrin Itaj nga AK-ja, mos flasin. I ndërrumi kryetar, janë 7 seansa që i kemi nisë e i kemi lonë për gjysmë. Ska asë një kuptim kjo që pëndodhë në kuvend. Hajde t'i hapim edhe një 4-5 seansat tjera, t'i nisim krejt seansat edhe të mos e përfundojmë asë një. Nëse ju keni kompetenca, vazhdojeni punën me seansat që kanë bëjt për gjysmë, ose vazhdojeni me seansën e re. Bilal, t'lutëm. Falemderit, kryetar. Unë deshta dy çështje me ngritë. Para është që ky kuvend, pastaj edhe kryesia ka marrë vendim që seanca e filluar një herë të përfundojë, derisa të përfundojë ajo. Që u mbanën së bashku pikat e seancave të mbetura të mos hapet e re. Ka qenë vendim i kryesisë. Kur do që të përfundojë, pra ne kemi marrë 3 ditë në seancën. Zotri Bilasi, keni qenë këshilltar kryesor i referencës për punën e kuvendit, edhe një armendimi ju jo shumë i vlefshëm se Baca Jakub njëtë kishë vepru. Si është? Hajde. Kryetar, mendoj që është mirë, unë e ti me mojtë jarë farë armë pushimi, mos me hyja, ne, po letë vazhdojmë këtu ku e kemi sot temën. Jo, mendoj që kryesi, nëse ju kujtohet, 3 ditë të rendë, kemi mbajtë seancë me idenë që ti përfundojmë pikat e seancave të mbetura, të hapura, para se të fillojmë seancën e re. Pra, deputetët të sot nuk kanë pas nevojë të informohen për pikat e rendë ditës për seancat që kanë për pikat e rendë ditës nga seancat e mbetura, sepse ata kanë qenë të përgatitur dhe të premtën të vazhdojnë me ato pika. Kështu që është një vendim kryesi që seanca e mbetura të vazhdojnë deri sa të përfundojnë. E reja është caktu për sot, por me kushtin që pasi të përfundojnë pikat e mbetura të vazhdojnë me të rejnë. Merë një shifë një stenogramin në kryesi, merë një shifë e procesur bërbali në kryesi, kështu ka qenë. Pra, nëse sot nuk mund të përfundojnë pikat e mbetura, atëherë vazhdojmë, i përfundojnë sot, vazhdojmë nesër me sancën e rejë. Në parim, kjo ka qenë vendimi. Nëse dëshirojmë tash të hapim sancën e rejë dhe t'i lam këto të pa përfundura anësh, e vazhdojmë, për kjo është logika cilën me sa dijun, javën e kaluar morëm vendim ta lëm prapanisht, mos vazhdojmë kështu me seanca të mbetura në gjys dhe të hapim të reja. Faleminderit. Zotri Sherifi, unë të falenderoj vetëm për korreksin, unë edhe nga kjo foltore asnjëherë nuk do të mundohem që t'ja mujë tjetër kuj, po është kjo. Ajo që ka jemi marrë vesh, kemi qenë prezent, pikrish këta që ka falin gjithë, kemi qenë prezent. Edhe pak ku pëm prejkë mas shumë t'i për hirtë publike të se me ndëru bash a shqyqare, në sekund, edhe për gjdo gjithë të ndosh vesh të përfitosh. Kjo pëm jam pak keqë, si do që tjetë ka pak qimen e jegër po, kryetari po duhet ka pak. Publik më bëjo mi balë ma tegër, po shkojmë votim, jo. Veç urdra Ahmet edhe ti s'ke full edhe shkojmë votim, jo e vendosni se s'kam drejt tjetër të bëj. Faleminderit kryetar, unë mendoj që duhet të vazhdojmë me seancat e mbetura për ti përmbyll dhe po ashtu seanca e cila është para par me rendin e ditës i seancë e re, ta mbajmë ditën e ente. Një kosisht për ju paralajmëroj se dy pikat e rendit ditës. Pa më si për rendje? Interpelancat që janë caktuara për në rendin e ri të ditës, kryeministri nuk është këtu të premte nështë i gatshëm të i përgjigjet deputetëve të parlamentit Kosovës. Edhe kam propozim konkret kryetar. Seancat e regula që kanë të bëjnë me ligjet, me vendimet, të mbajnë në një ditë posaçme, debatet dhe interpelancat në një ditë posaçme, gjitha, ndërsa votimi i
gjithave tjetë një ditë posaçme. Shumë më mire kishim thjeshtu problemin, se sa që po i grumbullojmë, po i bëjmë ka 7-8 seancat cilat po ndërpritin gjysë. 7 dit i ka java, zotri Sufin janë në 2000 zitë, cila o ta manejt, ja është Memli Krasnisi se po e shoh nga grupet parlamentare, Dardan Molliçja nga Partia Socialdemokrate. Bëhet gati, shkojmë votim, s'kem s'ka të... Faleminderit, zotri kryetar. Bjën dy çështje këtu që u diskutun edhe dy të vërteta. Por është që deputet sot është të vërtet që kanë ardhë për një seancë të re, me një ftesë dhe me një randë ditë të cilën e kemi para vetës. Po e vërteta që e tha zoti Sherifi dhe për çka unë pa ta marr fjalën fillimisht, është që në të kohë ne në kryesinë e kuvendit jemi marrë vesh dhe kemi votuar unanimisht që të vazhdojmë deri në përfundimin e pikave të mbetura të seancave të lëna përgjysme që janë 7. Që do thot nuk shë ndë një përjashtim ndërmjet propozimit që keni bërë ju sot, që t'i vazhdojmë ato pika, sepse sa rritëm që t'i krymë as javën e kalume. Ndoshta kemi mujtë mos me e përcaktu për sot këtë seancë, po me elon tentative në momentin kër t'i përfundojmë ato. Për nëryshe, nëse ka abuzim këtë kuvend, abuzim është të bo me këto seanca, që pëjlojmë gjyst. Dhe këto pika që që ledzut një ka një, që kam fillu pej para një mujë gjysë, janë propozimet opozitës, është të drejtë e tyne. Por e vërteta është që kur po metin këto seanca prapë për gjysën për shkak mungesës të kuorumit, edhe për shkak mos votimit, ose për çështjet e tjera, ne tash kemi hyrë me një vorbull për cilës është e vështirë me dalë, sepse 7 seancat mbetuna për gjysmë, të shtyme prej ditës në ditë, një seancë që po fillojmë sot që s'ka asnjë shans me kry pa 3 ditë kuvend, ne nëse fillojmë këtë seancë, dhe unë s'kam kur gjokun, ndër nëse fillojmë, ne këtë seancë sot do të alojmë gjysë prapë, dhe do të ashtujmë edhe një seancë të rejtë lanën gjysëmë, se janë 27 pika, mes cilave prapë 2 interpelanca, e kryeministri sështu, prapë ka debate, prapë ka tema për cilat na duhet këtë gja shumë ko. Me këtë qasje, ne prapë s'kemi me arritë me kryu asë një seancë. Unë besova që në mbledhjen e fundit kryesis, kër u pajtum që të vazhdojmë derin për mbyllin e pikave të mbetura, nështë ta do të japim një rend seancave të tjera. Por nëse vazhdojmë prapë sot me këtë seancë, që mund të bëjmë se ftesa ka ardhë për këtë, të paktën të adim që se cili me vedia jemi ka hy, me elonë dhe një seancë tjetër në gjysëm. Mendimi jam është që do duhet të merrem vesh, nështë ta, unë zbesoj që ka nevoj, por nëse duhet me u tërheqë edhe kryesia, edhe me marrë një vendim edhe me thonë, po shkojmë rend gjitha pikat që i kemi, ka votime që s'kanë mujtë në realizu që ma shumë se një mujë, debate, interpelanca, projekt ligje që kërkujnë ratifikim ndërkombëtar, e pastaj edhe 27 pikat sotit që cilat janë pashtu shumë transishme që s'kanë mujtë me hynë randitës për shkak të vënesa me seanca tjera. Realisht, unë mendoj që do dishte mirë që t'i përfundojmë ato që në kanë metë dhe pastaj të vazhdojmë me seancën tjetër. Por nëse insistohet nga ona e kolegëve të opozitës që tërhiqet kryesia për një vendim formal, nëse s'ju duket i mjaftueshëm vendimi i kaluar, i cili absolutisht është në fuqi, sepse kemi vendosur me i përfundua ato me fillu me tjerat, atëherë edhe këtë mund ta bëjmë. Për ndryshe e fillojmë këtë seancën e sëtme, e lojmë gjysë sot dikur ka ora 7, se prapë s'ka me pas kurum, ose prapë ka me pas munges deputetve, ose veç ka me u bo vonë edhe ne duhet me shku, e pastaj s'dim që ka vazhdojmë nesër. Faleminderit. Faleminderit, zotrin Balloiqja, i fjala për ju. Faleminderit, kryetar. Mu po mdoket që njërën që jush keni vendos në mbledhjen e fundit kryesis, ku kanë qenë dhe përfaqësues të grupe parlamentare, keni llogari që derit hanën, në parem kryhen seanca që kanë betë. Dhe keni vendos një seancë orientimisht për të hanën të re. Tash kjo është fakti krym. Edhe propozimi im është që edhe kjo seancë, me qenë se është thirrë dhe jemi përgatitur për këtë seancë, me vazhdu me kushtin që sot kryesia mbledhet dhe vendos me trajtu krejt seancat e mbetura, përfshi dhe këto, dhe që nuk thirrë seancë të re, përveç nëse ka diçka urgjente, deri sa të përfundojnë krejt seancat e mbetura. Po më duket që kjo është zgjidhja më e mirë në situatën e krijuar, që është krijuar për arsye edhe objektive të mungesës së deputetëve edhe kohës që u bë. Pra propozimi jonë është që le të vazhdojmë me seancën që e keni thirrë,
të pas për asyush që keni thirë, dhe kryesia ku vendit sot të vendosë për vazhdimin e krejtë seancave të mbetura deri sa të përfundojnë të gjitha. Faleminderit. Faleminderit lista serbe, edhe 6 plusi ta të më jap qendrimin. Ju faleminderit kryetar. Gjithashtu konsiderojmë se kemi hyrë në një farë formule për të cilës fëti dilet dhe mendojmë se si që kemi marrë vesh në kryesinë e kaluar, në mos fillojmë seancë të re, para se të përfundojmë ato të cilat e kemi nisur. Prandaj, sot mendojmë duhet të vazhdohen seanca që kanë mbetur pa kryera, dhe më thonë nga egja, dhe sot të vendoset në kryesi kur do të pra mbledhja sotshme të vazhdohet. Sepse nëse vazhdojmë kështu, siç kemi punuar deri tashti, mendoj se seanca e cila është caktuar sot nuk do të kryhet deri në vitri. Prandaj konsideroj se ishtë duhet të vazhdojmë me seancat e filluara, të pa përfunduara, dhe të rejnë ta caktojmë kur ta përfundojmë këte, dhe të mos caktojmë seancat tjera, pa u përfundua seancat e cilat veç kanë filluar. Ju lutem, faleminderit. 6 plusi, ordrane. Albert Kinolli. Faleminderit të nderuar kryetare e kuvendit, kabinet qeveritar, të nderuar kolegë deputet. Qëndrimi i grupit parlamentar 6 plus është duke pas parasysh se sot në gjen kemi 28 pika dhe është e pamundshme që të përfundojnë gjitha sot. Ne mendojmë që të vazhdojmë me pikat e mbetura, të cilët nuk janë kryer ende nga seancat e mbetura, dhe pastaj të fillojmë me seancën e re. Ju faleminderit. Faleminderit. Un për hir të korrektësisë do ta bëjmë votim, nuk kam alternativë tjetër, po para se ta bëjmë votim kam dëshirë të them diçka për publik. Lufta politike është një alternative dhe është legjitime që me çdo kush ngarkohet agjenda parlamentare për hir që të krijohet opinioni se po dështon kryetari kuvendit, kryesia, sido që tjetë. Ajo që au kryesore është se mbane si mbamendje se po friksohemi se po dështon kjo legislatur tërë dhe 120 deputet. Unë jam gjendje që do dit nga 18 orë me ndajt në kuvend dhe risat i përfundojnë. Por thirja e seancave, interpelancave, debateve, betëm tash, qka kemi në gjindë, minimalisht në duhen me këtë gjendje cilë në kuvendi, cilë lodhen shumica për i tyre mas 3 orë seance, edhe 7 ditë seance, gjdo ditë, për t'i përfunduar. Këto qka kanë betur dhe këto qka të vinë. I kemi 3 debate, 2 interpelanca cilat jenë pritje. 7 ditë pune. Do të thotë kjo e të regonë si ne, ajo qka e tha kolegu, atje deri në vitin e rinë, a zanë betë me këtu qka i kemi këtu, pa e futur fare ligjit. Kjo është vendimarja ju, ju kësha lutë, pregaditemi, e kemi opcionin këtë. A do të vazhdoni me pikat e pa përfunduara, që të vazhdoni trajtimin e tyre deri në përfundim për t'i dha mundësi pasaj futjes se anës tre, apo dëshironi që me njëherë të futemi në seancë rinë këtë moment. Qëpse votohet po, me vazhdu me pikat e përfunduara, atër vazhdojt pikat e përfunduara edhe pas kësaj shkojmë seancë rinë. Në qëpse votoni ju, atër do të thotë drejt për drejt, edhe njerë, musë jemë konfus, drejt për drejt shkojmë me seancën e regullt, me seancën plenare. Në betëm pak se ka silë ka sjellë administrata protokollin e mbledhjes që jemi marrën vesh, e mbajtur me 31 maj 2018, mbledhja e kryesisë së kuvendit me kryetarët e grupeve parlamentare. Kanë qenë gjithë këta deputet cilët falen. Po e thëmë për fundimin, atër nga seancë e djeshme, o protokoll, për e citoj, atër nga seancë e djeshme, janë 5 pikat e pa përfunduara, pasi të përfundoj kjo seancë që le ne kemi sot,
derisa të përfundojnë. Në çopse vazhdon edhe nesër, derisa të përfundojnë. Pastaj vazhdojmë më një herë me këto 5 pikat. Është ajo që ka thënë zotri Molliçaj, po ne mendonim se deri tani do ta përfundojmë. Kjo ka qenë edhe ideja. Shkojmë votim. Më duket që isha i qartë, votoni vendimarrja është e juja, unë ju bindem ju. Faleminderit shumë. A jem qartë çka do të thotë po, çka ju? Edhe një herë pra, kisha pas dëshirë me mendje. Arment, po drejtojnë aty se kemë aktiv. Në qovë se votojmë për jo, nuk ka, jo, nuk ka pika tanit pa përfundura, po shkojmë drejtë se ansë tjetër. Në qovë se votojmë për po, pa i përfundu pika cilat kanë bet, janë betur nga këtu seancat gjatë përmendura, nuk shkojmë seancë të ri. Do tëtë, që ose votoni për po, do tëtë jeni për vazhdimin e seancës. Vazhdim. Që ose votoni për jo, shkojmë drejt për drejt, largohem vazhdimin e seancën, betën bledhen e kryesis, edhe kalujmë ne pasajnë seancën e regullë. Regjia deputetet pregaditën për votim, votojmë tashë. Të një deputet janë, kanë votuar 26 për, 32 kundër, 3 abstenime. Vazhdojmë me pikat e pa përfunduara. Do të thotë fillojmë me pikat e pa përfunduara nga seanca plenare me 16 dhe vazhduar me 17, 18, 20, 26 prill dhe 31 maj, 1 qershor, 2018 sin vim. Votimi i preglizit numër 06-061 për ratifikimin e traktatit ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Hungarisë mbi transferimin e personave të dënuar. I kemi 85 deputet sallë, të nderuar deputet. Para se të vazhdojmë me votimin e preglizit, konstatoj se të pranishëm sallë janë 85 deputet, që është numëri mjaftueshëm. Regjia e deputetëve përgatiten për votim. Votojmë tash. Regjia ka problem procent. Regjia, të lutëm edhe një herë. 85 deputet janë sallë. I kërkojmë falje, regjisa e kemi fut konfuzion edhe regjian ju ka prish elektronika, qa që konfuzion e kemi fut. Presëm e që një minut dhejtë në ebin. A shkoj me dorë, a të shëroni? A shkoj me dorë? Në kryetari po thot jo, s'po shkojmë, shkojmë edhe mënyrë elektronike. Pregatiteme për votimin e numër preglizit numër 06-061 për ratifikimin e traktatin ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Hungarisë mbi transferimin e personave të dënuar. Regjia dhe deputetet pregatiten për votim, 85 deputet sallë, votojmë tash. Gjështë të 4 deputet kanë votuar, 59 për, 5 abstenim, nuk e konsiderot votim i plotësuar në basë regulores. Nuk mirato do të ligji për shkak se s'ka pasur votat mjaftueshme, s'kanë votuar 8 deputet.
Që. Votimi i propozimit rezolutës nga debati parlamentar lidhe me raportin e progresit për Republikën e Kosovës, diskutimet për këtë pikë kemi përfunduar me 20 prill 2018, ftoj deputetën Fitore Pasulli që në cilësinë e propozuesit ta paraqes. Atëherë ke folë zonja Fitore, a pajtosh? Si të shkojmë drejt votim? Po shkojmë drejt votim. Me mirë kuptimin e juj, pisha dhe reagimin e zonës Pasulli, i lutna, veç për mirë kuptim. Ashtë pozitiv me gjithë se ajo ka drejt, ka pas drejt me këndisht. Muni mu lull, po, ka pas drejt. Pregatitemi për votim. Votojmë me votimin e propozime rezolutës, lusë regjim dhe deputetet pregatitemi për votim, votojmë tash. Shtatë e shtatë deputet kanë votuar, 36 për, 39 kundër, 2 abstenime. Një me dorë kundër, një me dorë për. 2 me dorë kundër, do të thotë 79 deputet, i bie 36 elektronike, 31 me dorë, 37 për, 39 mjërë elektronike kundër, 2 me dorë, 2 steni kundër, 2 abstenime, kumendi nuk e miratoj rezolutën e propozuar nga Levizia Vetëvendosja të harmonizuar me grupet parlamentare. Votimi i rekomandime nga interpelanca kriministit Republikës Kosovës Zotri Ramos Haradina i ka të bëj me kostin, vendimi i qeveris nr. 0234 datës 5 mars 2018 i kemi përbunduar gjitha diskutimet me 31 maj 2018 nuk kemi mujtur ta votojmë asme një qershor 2018 s'ka pasi kuarëm të maja tushë për vendimarje, shkojmë votim, pregatitemi për votim. Po zotri Kurteshi, po për Zotri Kurteshi, për çka të shëron? Urdhëro Zotri Kurteshi, po vetëm pak se për çka ka fjalën suspendimi as për çka? Faleminderit Zoti Kryesues. Diskutimi vazhdoni Zotri Kurtesh, ju jeni... Faleminderit Zotri Kryesues. Ne kemi përfunduar diskutimin lidhje me çështjen. Mirë po, grupi që ka qeni caktuar nga, do më thonë, nga grupet parlamentare nuk e ka përfundu punën lidhje me mocionin për votim. Neve na vynë edhe disa minuta për ta përfunduar atë, edhe mandej mund ta nxjerrim votim. Kjo është çështja, s'ka asgjë tjetër. Faleminderit. Faleminderit Zotri Kurteshi, kur s'ju ka ndalë me ditë të era, inshallah ndodh me disa minuta e kryni. Jo, pe e lam, pe e lam. Unë pe e lam, po inshallah e kryni. Atër pe e lam edhe sa po të shëron Zotri Kurteshi. Ma tregoj sa ku. Jo, s'prish pun. Jo, ma mirë. Zonja Mimoza Kusari Lila. Faleminderit kryetar, po është kërkoj falje, më falje. Zonja Kusari Lila, fjala jote o vendimtarën, sepse ti... Po. Faleminderit, ne e kemi pas diskutimin konstruktiv me grupin, me gjithë përfaqësues të grupeve parlamentare. Gjithashtu jemi dakorduar që sot ta bëjmë një harmonizim të qëndrimeve. Arsyeja që nuk e kemi pas harmonizimin është se sot kemi ardhur me një agjendë për një seancë të re. Kjo seancë tash u ndrua agjenda, megjithatë edhe unë në emër të gjithë përfaqësuesve të grupeve parlamentare që jemi bashkë në këtë grup punues, kërkoj që ta shtyjmë për pak minuta ose në një periudhë tjetër gjatë ditës së sotme. Unë besoj që mund të arrijmë një konsenzus në rekomandimet përbashkëta. Vetëm pas ditës nuk zgjeni 60 deputet. Sa? Një orë?
kryetar ma pak se një orë na duhet. Okej. 30 minuta kthehemi ne. Atëherë vazhdojmë këto votimet kur futemi në debat parlamentar. Kisha lutur zonën Mimoza Kusari Lila t'i ftoj nga përfaqësuesit e grupe parlamentare ta harmonizoni. Po jo, të shkojmë votim në erë, zonja Kusari Lila, i kemi 2-3 votime, të lutem. Veç 2-3 votime nëse ka mundësi. Atëherë shtym për afër një ore kur bëhet gati grupi. Votimi i rekomandimeve nga interpelanca e kryeministit Republikës së Kosovës zotëri Ramush Çaradinaj sipas kërkesës së grupit parlamentar PSD për marrëveshje komerciale ndërmjet kompanisë Kontur Global dhe qeverisë së Kosovës të nënshkruar me datën 20 dhjetor 2017. I kemi përfunduar diskutimet për këtë interpelancë pashtu me 31 maj. Nuk kemi pasur kuorum vendimarrje as me një qershor. A shkojmë drejt votim? Shkojmë votim. Regjia, deputetet, përgatitem për votim. E mira ishte këtër reagoj kryetari grupit tim parlamentar. Kryetar, une po lodhna duke i folur të njëta çështje. Kisha pas dëshirë të kemë vëmendje. Zonja Sala, Berisha Shala, se bëja merë vëmendjen kryetarit grupit. Për kontur globalin. Se edhe une po duhet shpesh me e përsërit një tatë qështje. E përsërit sa arduhet, po vetëm vëmendje. A shkojmë drejt votim? Regjia, deputetet, pregatitem për votim. Dë deputet i kemi me dorë, nuk kanë kartela. Zonja Milako, zotri Krasnici. Votojmë tash. Të 87 deputet, 2 deputet me dora dëshirojnë të deklarohen, po, kundër. Drita po, 89 deputet për, 90 deputet kanë votuar, 35 deputet në mënyrë elektronike, 2 më dorë janë për, 37 për, Armenda dhe Drita, për, po, 37, 29 deputet janë kundër, 2 më dorë, me emri Krasnicit mjafton se s'ka nevojë. Kunder, 29 elektronike, 1 me dorë, 50, edhe kunder, 3 abstenime. Kuvendi nuk e miratoj rekomandimet e propozuar nga PSD-ja të harmonizuar me grupet parlamentare. Interpelanca e kryeministit Republikës Kosovës, si pas kërkesës e grupit parlamentar vetëvendosje për korupcion krim të organizuar në institucionet dhe zyrtare të lartë Republikës Kosovës. A dëshironi të vazhdoni për arsye lëvizja vetëvendosje kryeministri nuk është, me aq sa e pas reagimin e kryetarit grupit parlamentar të AK-s, vetëm të premten mund të jetë një interpelancë. Vendimi është i juaj. Mi shtyje. E shtyjmë. Është kërkesa e grupit parlamentar propozues që ta shtyjmë. Vazhdojmë me pikat e përfunduara nga seancat plenarë mbajtër me 3 maj dhe 1 qershor. Si në vijem, votimi i projektligjit nr. 06 për ratifikimin e traktatit ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Hungarisë për ekstradim. A që është i procedurale, e votu të dhe ma heret, po tash pasi e është vazhdim edhe iherë. E votojmë. Pregatitim për votim, votojmë tash. Prap nuk ka korum. Kush është, kanë po dojnë me ekstradu si s'pa e lëshojnë. Ska korum, prap. 66 deputet, kanë votuar 64. 64 për,
asnjë kundër, dy abstenime, më falni. Kuvendi nuk e miratoj ligji numër 06-062 për ratifikime e traktatit ndërmjet të Republikës e Kosovës dhe Hungarisë për ekstradim. Votimi i propozim grupit parlamentar televizijës vetëndosje për shkarkimin e nënkryetares e kuvendit zonis Saida Dërguti. Krejt diskutimet i kemi kry, seancën plenare datës 1 qershorë. Munges korumit mjaftu që për vendimari nuk u procedua për votim, duan për koreksi, duan 2/3 e deputetve për shkarkimin e nënkryetares kuvendit. Atëherë, regjia dhe deputetet pregatitën për votim, kemi të bëjmë me fatin e nënkryetares kuvendit, zonje Saida Dërguti. A pregatitën për votim? Vendimarja është e juja, urime zonje Saida Dërguti, qëfar do tjetë votimi, para prakisht urime. Votojmë tash, votimi është i deputetve. Abstenim. Zonja Milaku? Po dhe po cila vota? Do të me deklaru votën zonja Milaku për arsye se nuk o çështje. Pro, pa enderi se s'dë gjova, në qëpë se s'kom dë gjuhë kërkoj falje. Zonja Saida Dërguti, 75 deputet kanë votuar, përkasisht 77. 15 kanë votuar, përkasisht 16 për të shkarkuar. 29 kanë votuar kundër shkarkimit juaj, edhe 31 përkasisht 32 me votën e Memlik Krasniqit janë abstenime. Kuvendi nuk e miratoj propozimi e grupit parlamentar të Livizjes Vëdëdojt për shkarkimi e në kryetarës kuvendit të Kosovës, zonë Saida Dërguti. Jemi vazhdimin e seancës. Kine parasysh, dy pikat e fundit cilat është dashur 2/3 të traktatit dhe zonja Dërguti. Nuk janë miratuar, po nuk kanë votuar edhe të deputet. Do të me pas të deputet. Kine parasysh këtë. Pse së miratu, se s'ka pasur të deputet. S'kanë votuar. Pamarësish kanë qenë 92 deputet salt, po s'kanë votuar. Bazë akt vendimi gjykatës kushtetuese, kemi situatën e njëjtë. A e provojmë edhe njëherë? Edhe njëherë mundemi. Atëherë e shkojmë edhe njëherë votim. Traktatin nuk po e fusë edhe njëherë se 4 herë e futa në votim 5. Betëm zonë e Saida Dërguti edhe njëherë në votim po e fusëm. Atëre, të kështja e traktatit, une po e fus njerë votimin për nënkryetaren, më duket paska një kushtë vendosë janë kështjën e votimit nënkryetares pastaj traktatin, që se voton. Une po e fus njerë nënkryetaren votim, edhe njerë. Kolegë deputet, edhe njerë kemi të bëjmë me votimin për
shkarkimin e në kryetarës të kumendit të Republikës Kosovës, zonjës Aida Dërguti, është propozimi grupit parlamentar të Livizis vetë vendosje. Deputet ka të mjaftu shumë sallë i këshalu të votoni, prej me e gjithë. Shkojmë, votojmë, tash. Votojmë tash. A ka mundësi e deklarimi me dorë, pro, votimi shkarkim, ku abstenim. 91 deputet kanë votuar, 89 në mënyrë elektronike. 16 përkasisht me votën me dorë, 17 janë për shkarkim. 26 janë kundër, 27 përkasisht me votën e membri krasnicit, 28 janë abstenim. Kuvendin nuk e miratoj, shkarkimin e nënkryetarës zone Saida Tërkuti. Ma e për traktatin, të lutëm. Po shkojmë edhe njerë, votimi i projektizit nr. 06-061 për ratifikimin e traktatit ndërmjet Republikës Kosovë dhe Ungarisë mbi transferimin e personave të dënuar. Bi transferimin e personave të ndërnuar, regjia deputetet përgatitin për votim, 93 deputet janë sallë, votojmë tash. Me 80 e... Po, po. Cila u vota? Për. Me 84 vota, 2 me dorë 82 në mënyrë elektronike, 83 deputet janë për, 2 me dorë 81 në mënyrë elektronike, ne o abstenim, kuvendi e majratoj traktatin ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Ungarisë bi transferimin e personave të dënuar. Edhe një të nkohë votimi për eglizit nr. 06-062 për ratifikime e traktatit ndërmjet Republikës Kosovës dhe Hungarisë për ekstradim, votojmë tash. Kërkoj falje duhet edhe jarë se pa të më vonisë në sistem, nuk ka faje edhe regjia të kemë parasysh. Regjia ju këshalut edhe njerë kur jeni gati, i bëni me shenjë administratës për të futur në proces votimit. Urdra, sa mi dejtë banë gati, urdra. Për personat e dënuar, tash është për personat e dënuar, për ekstradim e kretëm. Po, gjithsesi tani është për personat e dënuar, po gjitha i kemi vut, ka 2-3 ere nuk kalojshin, kjo ndikurë bë e tepërt. Falënderit zotri Kurteshi, për se më duket prap ma kanë sillë të njëjtën. Votimi i projektit nr. 06-061 për ratifikimin e traktatit ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Hungarisë mbi transferimin tani të personave të dënuar, votojmë tash. Memli, a ke votu? 84 deputet kanë votuar, 84 për gjithë, për arsye se janë 2 me dorë, 82 janë mënyrë elektronike, edhe këtë projekt listë kuvendi e miraton ratifikimin e traktatit ndërmjet Republikës Kosovës dhe Hungarisë mbi transferimin e personave të dënuar. Jemi në vazhdimin e seancës plenare me pikat e papërmunduara me 17 dhe 30 maj dhe 1 qershor 2018. Votimi i raportit vjetor të institucionit të avokatit popullit për vitin 2017. Në seancat plenare të mbajtura me 17 maj dhe 1 qershor, kemi përfunduar diskutimet për këtë raport, por në mungesë korumit mjaftueshme për vendimarrje nuk u procedua për votim. Shkojmë në votim drejt për drejt, pregatitem për votim, votojmë tash, avokatin e popullit raportin.
me 89 vota, 87 mire elektronike, edhe 2 me dorë, 77, përkatësi 79 janë për, 7 janë kund, 2 deputet me dorë janë për. 7, fikri me dorë, për. Për atër 80 deputet janë me votim për, 90 kanë votuar gjithsej, 3 me dorë 87 mjële elektronike, 7 kunder 3 abstenime, kuvendi e miratoj raportin vjetor të institucionit të avokatit publit për vitin 2017, votimi propozim rezolutës nga debati parlamentar në lidhje me të rejta dhe punëtorë dhe adresimin e papunësisë Republikën e Kosovës, edhe këtë debate kemi përmunduar me 30 maj dhe një qërshor, jemi tek votimi i projekt rezolutës. Votojmë tash për drejtat e punëtorëve, papunësisë dhe punëtorëve. Dhe 8 deputet kanë votuar, me dorë a ka? Nuk ka me dorë. 67 për, 6 kundër, 5 abstenime. Kuvendi e miratoj rezolutën e propozuar nga grupi i vetëvendosjes. Jemi në seancën e re, përfunduam pikat e papërfunduara që për i orë sa kem diskutu i përfundum. Në fakt që këshim debate tash, edhe debatet mira. Debat lidhe në parlamentar lidhe me zbatime e marvesin dërmet Republikës Kosovës dhe Republikës Shqipëris për unifikimin e pika autogadnore dërmet tyre si pas kërkesis se deputetit visari merim për shtetur edhe nga njëmë dhe deputet. Zotri Mikulovë si fjalla për ju ordra. E pa fola, zoti kryetar, si kur ju, shumë shpejt, po lexoni vla, s'mi ju kuptojmë. S'po di që apo votoj, s'po di që apo falni. Unë e mas pari, jam i gëzum, se unë friksova, se nuk je mirë, atë falenderoj shumë, si ma ban e me dije, si unë s'qem kanë mirë, pa enderi shumë, shumë mirë. Ki drejt plotësisht, do të shkojmë nga dale. Fande, ka drejt, do të rimi kolovci. Debat parlamentar lidhre në lidhje me zbat. Lidhje me zbatimin e marmesis në dërmet e Republikës e Kosovës dhe Republikës se Shqipëris për unifikimin e pika autoganore në dërmet tyre, si pas kërkesis se deputetit Visari Meri beshtetër edhe nga një mëllit deputet. Deputeti Visari Meri beshtetër edhe nga një mëllit deputet kanë parashtruar kërkes për debat parlamentar lidhje me zbatimin e marmesis në dërmet e Republikës e Kosovës dhe Republikës se Shqipëris për unifikimin e pika autoganore në dërmet tyre. Zotri Paton Topalli në vend Visari Merit e paraqes çështjen që është për cilën është kërkuar debat. Urdhro. Në fakt nuk po e paraqes çështjen. Zoti Meri ka menduar që së do të kemi një rend tjetër renditës dhe nuk është për momentin këtu. Prandaj dhe ju kisha lutur që me zaventsur pikën e rendit ditës me atë për kartonin e gjelbër për momentin. Okej, propozuesi ka kërkuar vet e lëm për një seans të radhës me vendimin e kryes. A ma vun? E ndërrojmë debatin në qovëse arrin zotri i meri që të vje gjatë këti debati pa e përmundu këtë seans ne e fusëm. Atër mbetet pesull. Putemi debat parlamentar në lidhe me kartonin e gjelbërt si pas kërkesis të deputetit Paton Topalli me shtetër nga një mëllit deputet tjerë. Paton Topalli, është fjala për ju që ne me të propozu si të aparacis një qështin për cilën është kërkuar debati parlamentar tani. Po dalat.
E nderuar kryesuesi i kuvendit, të nderuar deputet, të nderuar qytetarë të Republikës së Kosovës, të nderuar mërgjimtar. Tashmë kanë kaluar më se 19 vite prej përfundimit të luftës, ndërsa Republika e Kosovës vazhden të mos jetë antare Byrosë Evropiane të Kartonit Gjelbërt. Kjo ka përpasoj që qytetarët e Kosovës janë të detyruar të paguajnë shumë të larta të sigurimit për kohë caktuar sa herut thonë jashtë vendit. Qindra e mira mërgjimtar, edhe pse paguajnë policat e sigurimit në vendet prej cilave vijnë, kur hyjnë në Kosovë janë të detyruar të paguajnë për të njëjtën çështje edhe një herë. Shuma e paguar për policat kufitare prej përfundimit luftës e deri më sot arrin shifrën rreth 200 milion euro, ndërsa shpenzimet e bëra për dëmet e shkaktuara rreth 10%, pra gjithsej 20 milion euro. Mendoj që ky nuk është një trajtim dinitozi atyre që në formë remitencash sjellin para sa gjysma, gati sa gjysma e buxhetit të Republikës së Kosovës. Vetëm në vitin 2017, mërgata Kosovës ka sjellur 786 milion euro në formë remitencës. Kjo shumë është shumë më e madhe se gjitha mjetet e paguara për gjitha rrogat në sektorin publik dhe gjitha skemat sociale në vendin tonë. Çështja e kartonit të gjelbërt e kam shtruar prej vitit 2013 deri më tani spaku 6 herë. Uraj që ky të jetë debati i parë dhe i fundit për kartonin e gjelbërt. Fillimisht dua të shtroj pyetjen pse Kosova nuk e ka kartonin e gjelbërt. Për të përgjigjur kësaj pyetje dua të bëj këto konstatime. Në vitin 2009 dhe vitin 2002 pati përpjekje serioze nga unë miku për zgjedhjen e kartonit të gjelbërt, pra të kësaj çështje, dhe marrveshja ishte gati se e gatshme por nuk u firmos. Deri në vitin 2010-2011 nuk ka pasur ndonjë përkushtim të veçantë të qeverive të Kosovës për arritjen e marrëveshjes me Byron Evropiane të Kartonit Gjelbërt. Fillimisht nga Këshilli i Byrove në Bruksel është kërkuar që Kosova duhet të plotësojë këto parakushte para se të fillojë procedurat e aplikimit të saj në Këshillin e Byrove. Pra, aprovimin e ligjit për sigurimin e detyrueshëm nga autopërgjegjësia, themelimin e Byrosë Kosovare të Sigurimit dhe Qendrës Informative të Sigurimeve, si dhe fondin garantues prej 4 milionësh. Ligji për sigurimin e detyrueshëm nga autopërgjegjësia hyri në fuqi dhe e kemi domthonë me datën 14/2011. Byroja Kosovare e Sigurimit është themeluar me 7/7/2011, ndërsa së fundi fondi garantues në vlerë prej 4 milionësh është krijuar më vonë dhe është deponuar në njërën prej bankave komercialit Kosovës. Sikur të kishte pasur interes për antarësim më herët, atëherë këto kushte do të ishin plotësuar më herët duke krijuar bazën e nevojshme ligjore për antarësim. Në anën tjetër, qeveritë e deri tashme të Kosovës do të ishte dashur të ushtronin presion mbi Byronë e Sigurimeve për të rregulluar këtë çështje, gjë që siç duket nuk është bërë. Të dy kryeministrat e fundit, Hashim Thaçi dhe Isa Mustafa, prenduan se do ta zgjidhin këtë problem, por zgjidhja nuk u arriti deri më sot asnjëherë. Kryeministri Haredinaj është kryeministri i tretë me radhë. Shpresoj të ketë gatishmërinë, mundin dhe zgjedhjen për ta zgjedhur këtë problem. Konstatimi i dytë është se Byroja Kosovare e Sigurimeve nuk kishte interes që të arrihej ndonjë marrëveshje. Kjo për faktin që kompanitë e sigurimeve fitonin miliona euro përmes shitjes së policave kufitare. Konsiderohet se prej përfundimit luftës se deri më sot janë inkasuar rreth 200 milion euro, ndërsa shuma e shpenzimeve për shkak të dëmeve në total nuk është më e lartë se 10%. Kështu për shembull, në vitin 2008 janë inkasuar 10.9 milion, ndërsa janë shpenzuar për dëme vetëm 1 milion. Vitin 2010 janë inkasuar 9 milion, ndërsa janë shpenzuar vetëm 1.072 milion. Vitin 2011 janë inkasuar 8 milion, a shpenzuar vetëm 1.1 milion. Në vitin 2013, 13 milion janë inkasuar, ndërsa janë shpenzuar vetëm 1.1 milion. Në vitin 2014 janë inkasuar 14 milion, ndërsa janë shpenzuar për dëmë vetëm 1.2 milion. Është interesante që vitin 2015, 16 dhe 17 kemi ngritje të dëmëve, por kjo çështje si duket të shqyrtohet edhe njëherë për arsye se ka probleme të cilat në raportin që na është dhënë nuk janë të dukshme.
Zgjidhja e këtij problemi do të më kuptonte uljen e fitimit për kompanitë e sigurimeve, prandaj edhe ka konflikt interesi. Në këtë kuptim, interesi i kompanive të sigurimeve ishte më i madh për të mos e zgjedhë këtë çështje sesa për ta zgjedhur. Konstatimi i tretë është se Kuvendi i Kosovës përkundër mandatit mbikëqyrës mbi BÇK-n nuk u tregua as interesuar e as bërin ndonjë përpjekje të kanalizojë zgjidhjen e këtij problemi. Fakti që po zhvillohet për herë të parë gjatë kësaj legjislature një debat parlamentar flet për vetveten. Në këto kushte ishin qytetarët e Kosovës brenda dhe jashtë vendit ata që pësuan nga mos arritja kësaj marrëveshje. Tashmë Kosova ka plotësuar tri kushtet kryesore për anëtarësimin në Byron Ndërkombëtar të Kartonit Gjelbërt. Ka krijuar bazën ligjore, ka themeluar Byron e Sigurimeve dhe fondin rezervë prej 4 milionësh. Shtrohet pyetja pse Kosova megjithatë nuk mund të jetë pjesë e Kartonit të Gjelbërt. Byroja Kosovare e Sigurimeve thotë që ka edhe dy kushte tjera të cilat duhet plotësohen. Numri i makinave të paregjistruara të cilat qarkullojnë në Kosovë është jashtëzakonisht i madh dhe pritet që ky numër i makinave të paregjistruara të bie së paku në 5% dhe kushti i dytë është që Kosova të jetë pjesë e KB-s. Drisa kushti i parë mund të plotësohet pa implikime ndërkombëtare, kushti i dytë është për momentin i vështirë për t'u realizuar. Vlen për të theksuar që Byroja Evropiane e Sigurimeve nuk është pjesë e OKB-s dhe nuk qëndron nën ombrellën e kësaj organizate. Aq më shumë që ka edhe organizata tjera rajonale që kanë bërë zgjidhje të ngjashme, si për shembull Kartoni i Portokallit i disa shteteve arabe. Ka disa argumente që rrezojnë kërkesën e zyrës evropiane për kartonin e gjelbërt. Zvistra u bë antare për kundër faktit që tek në vitin 2002 hyri në OKB. Një përjashtim i tillë do duhet bëj edhe për Kosovën. Republika e Kosovës është njohur nga 108 shtete, pas qenë pjesë e OKB-s. Pasaportet e Kosovës pranohen dhe njihen gjithashtu në botë pas qenë Kosova pjesë e OKB-s. Jemi pranuar në FIFA, FMN dhe BESH pas qenë pjesë e OKB-s. Kemi marrëveshje bilaterale me Shqipërinë, Maqedoninë dhe Serbinë, respektivisht memorandume mirëkuptimi për çështjen e lëvizjes makinave pas qenë pjesë e OKB-s. Kemi marrë numrin ton të Swiftit pas qenë pjesë e OKB-s. Kemi prefiksin ton telefonik pas qenë pjesë e OKB-s. Këshilli i byrove të Kartonit të Gjelbër në Bruksel nuk ka ndonjë lidhje me OKB-n përveç rekomandimeve që u ka dhënë OKB-ja për siguruar lëvizjen e lirë. Pjesëmarrja e Republikës së Kosovës në gjitha këto institucione që përmendëm më lart, përveç që ka kërkuar realizimin e pengesave teknike dhe ligjore, është përcjellur me veprime politike, të cilat në rastin e Kartonit të Gjelbërt si duket kanë munguar. Detyrë e Kuvendit mbetet të përcaktojë përgjegjësitë dhe të bëj hapat konkret për realizimin e përkohshëm dhe të përhershëm të çështjes së policave kufitare dhe antarësimit të Byrosë Nacionale të Kartonit të Gjelbërt në Këshillin Evropian të Kartonit të Gjelbërt. Unë besoj që zgjidhja është e mundur, është vetëm çështje vullnetit tonë si kuvend, si qeveri dhe si institucionet pavarura të angazhohemi për një zgjidhje. Në bisedat që kam pasur me përfaqësues të grupeve parlamentare, por edhe kryeministrin, duket sikur ekziston një vullnet i mirë për të dhënë rrugë zgjidhjes së këtij problemi. Besoj që të gjithë e kuptoni se heqja e policës kufitare është më shumë një shenjë respekti dhe sinjali pozitiv institucionet e Kosovës ndaj qytetarëve që jetojnë jashtë vendit, se një ngarkesë e lartë për buxhetin e tyre. Mos zgjidhja e problemit kartonit Gjelbërt është më shumë se një ngarkesë ekonomike për qytetarët që jetojnë në Kosovë dhe që jetojnë jashtë vendit. Vendet përëndimore. Ky problem do të jetë shumë më theksuar me rastin e liberalizimit të vizave, prandaj edhe mendoj që se duhet të hapim rrugë për të ardhur drejt tek një zgjidhje përfundimtare. Ne si grup parlamentar kemi përgatitur rekomandimet për kuvendin. Natyrisht që jemi të gatshëm të bisedojmë së bashku me të gjitha grupet parlamentare dhe pastaj ti kemi rekomandimet e përbashkët të kuvendit. Unë tani po i lexoj rekomandimet e kuvendit. Njëkohësisht duhet ju them që po flas edhe në emër të grupit parlamentar të PSD-s, prandaj edhe e lus në rregull është zgjidhja. Që të vazhdojmë me domethënë mos ndërpritet koha. Rekomandime për kartonin e gjelbër. Kuvendi i Kosovës obligon krijimin e një komisioni të përbashkët me emërtimin
komisioni për kartonin e gjelbër, në vazhdim vetëm komisioni i cili përbëhet nga përfaqësuesi i Byrosë së Sigurimeve, ministri punëve të brendshme, një zëvendës kryeministër i qeverisë Republikës Kosovës, guvernatori i BÇK-s, kryetari i komisionit për buxhet dhe finanse. Regjia vazhdoi fjalën në emër të grupit. Kryetari i Komisionit për Buxhet dhe Financa dhe iniciuesi i këtij debati. 2. Komisioni për kartonin e gjelbër drejtohet nga iniciuesi i këtij debati parlamentar, i cili është përgjegjës për të thirrur mbledhjet e komisionit të përbashkët dhe të njoftojë kuvendin me shkrim një herë në 2 muaj për rezultatet e punës. 3. Komisioni për kartonin e gjelbër ka për detyrë ndarjen e detyrave që i takojnë qeverisë, Byrosë së Sigurimeve, guvernatorit të BÇK-s dhe ministrit të punëve të brendshme. Krahas ndarjes së detyrave përcakton veprimet konkrete brenda fushëveprimit të secilit aktor dhe afatet kohore për implementimin, dhe raportim. 4. Procesi i antarësimit të Kosovës në këshillin e byrove të kartonit të gjelbërt mund të marë kohë. Për këtë arsye, obligohet Byroja e Sigurimeve në Kosovë që deri me 31 dhjetor 2018, me mbështetjen e qeverisë së Republikës së Kosovës, të gjejë një shtet i cili merë përsi për mbulimin e territorit të Kosovës me policën e kartonit të gjelbërt si një zgjidhje e përkohshme deri në antarësimin përfundimtar. Krahas kësaj, të fillojnë bisedimet për zgjidhje bilaterale në vendet me të cilat Republika e Kosovës ka mërgat theksuar. 5. BÇK në rolin e saj mbikëqyrës mbi Byron e Sigurimeve të Kosovës të kërkoj nga Byroja e Sigurimeve të Kosovës deri me 31 dhjetor 2018 të analizoj lartësinë e primit të policës kufitare për të shikuar mundësinë e uljes e çmimit të saj prej një korrikut të vitit 2018. Kjo mes tjerash edhe për të hequr atraktivitetin e shitjes së policës kufitare, i cili u bën ndoshta shkak jo zyrtar për mos zgjidhjen e problemit. Lartësia primit duhet të mbulojë shpenzimet administrative dhe ato të dëmeve deri me 31 dhjetor 2018, pa ju shkaktuar dëme dhe humbje kompanive të sigurimeve. 6. Nëse Byroja e Sigurimeve në bashkëpunim me qeverinë e Kosovës dhe Komisionin për kartonin e gjelbër nuk arrin ndonjë zgjedhje të përkohshme apo të përhershme deri me 31 dhjetor, atëherë prej një janarit të vitit 2020 Republika e Kosovës një anshëm kartonin e gjelbër të vendeve evropiane. Kuvendi i Kosovës merr për obligim që me rastin e ndarjes së buxhetit për vitin 2020 të ndajë 5 milion euro për mbulimin e shpenzimeve të shkaktuara nga dëmet që bëjnë në shtetin e Kosovës ata që jetojnë jashtë vendit. Ky buxhet ndahet për 2 vite me radhë për sa llogaritet që mund të arrihet antarësimi plot në këshillin e byrove të kartonit të gjelbër në Bruksel. Ashtu siç thash, këto janë propozimet të grupit parlamentar. Ne pas debatit mund t'i diskutojmë me grupet tjera parlamentare. Konsideroj që ekziston një vullnet i madh të gjitha grupeve parlamentare për ta zgjidhur këtë çështje. Ekziston vullneti edhe i kryeministrit për të bashkëpunuar rreth kësaj çështje. Jam i bindur dhe që të gjithë kemi konsiderat për mërgjimtarët. Ju kisha lutur që mundësisht të lëmë çështjet e konsideratave e fjalëve të mira për mërgjimtarë, sepse kemi thënë vazhdimisht prej përfundimit të luftës e deri më tani, por të diskutojmë kryesisht për rekomandimet dhe për zgjidhjen në mënyrë që sa më shpejt ta përfundojmë këtë debat dhe të dalim me qëndrime të përbashkëta. Faleminderit. Faleminderit zoti Lumir Abdixhiku në emër të grupit parlamentar të LDK-s. Falënderit kryesues, nderuar kabinet qeveritar, koleg deputet, qytetar të Republikës. Unë nuk besoj që ka ndonjë temë tjetër në Kosovë që gjen më shumë të përkrahje politike në vend se sa tema e kartonit të gjelbër, por që për arsye krejt të pashpjegueshme, logjike spaku nuk ka rënë të marrë zgjidhje pothuajse që 2 dekada. Dhe unë sot do të flas në emër të grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, por në njëjtën kohë do të flas edhe në emër të Komisionit për Buxhet dhe Financa, komisioni i cili ka nisur tash e sa kohë të merret me këtë problematikë. Dhe duhet t'i njoftoj të gjithëve mbi punën që e kemi bërë,
dhe kemi vendosë të bëjmë dhe mbe i hapat që kemi vendosë në dërmarim. Ta shtë si që dini, në janartë këti viti, ne kemi vendosër qështën e kartonit të gjerëbër si qështë e prioritare brenda komisionit tonë, dhe këtë e kemi paraqitur në agendën e vjetore të punës të tiku vendi, e cila është votu për gjitha partive politike. Dere më tani kemi marë bështetje prej sesilit grupë parlamentar në trajtimin e qështjes në fjallë. Dhe ne e kemi konsideruar dhe konsiderojmë ende si krejtësisht absurde e krejtësisht dëmshme faktin se 20 vjet pas luftës Kosova s'është pjesë e kartonit të gjelbërt. Edhe kosovarët mund të blejnë këtë karton në vend. Mbi të gjitha konsiderojmë krejtësisht të tërpshme faktin që diaspora jon është detyruar të paguaj 10 miliona euro sa herë që vjen këndej. Natyrisht se në thelb të këtij paradoksi mund të ngjenden arsye të shumta, por për bindjen tonë interesat financiare janë kryesore. Dhe sa për njoftim, unë për ju prezentoj një hulumtim parlamentar prezentuar ti ku vendi në legislaturën e kaluar dhe në këtë hulumtim citohen të dhënat e Bankës Qendrore mbi policën kufitare. Dhe për vitet 2001-2014, pra për 15 vitet e shkuara, diasporës janë shitur 131 milion euro polica kufitare. Për këto 15 vjetë ju në marë diasporës pra 131 milion euro. Dhe dëmet e paguara për këto polisa kanë qenë vetën 11 milion. Pra ka një diferenë zonë dhe zotërinë prej plot 120 milion eurove dhe për këto 15 vjetë fitim i bërë bi parate diasporës dhe në këto interesa në këtë 120 milion shë pra nga 8 milion në vetë qëndron edhe arsyeja e mos zgjidhjes së problemit në fjalë. Tash të javë më parë ne formuam grupun us në përbërjen time të zonjës Hadërxhonaj, zotri Nasir Osmani dhe zotit Blerim Kuqi. Dhe i falenderoj të gjitha partitë politike e tjera dhe në komision që e kam bështetur grupin në fjalë. Dhe më pas si grupi takuam institucionet relevante, takuam bashkë Bankën Qendrore të Kosovës, Biron Kosovare të Sigurimeve, Ministrinë e Financave dhe Ministrinë e Punëve të Brendshme. Në këtë takim dhe në takime tjera që i vazhdua më pas në o thanë disa gjëra që e konsideroj se ndimoj këti parlamentit që të marë konkluzat e nevojshme. E para në o thanë se biroja, nga biroja në fakt, se Kosova nuk mund të bët antare kartonit të gjerëbërt pas që në pjesë organizatës e konve të bashkume. Për abin tonë, ne e shtruam një pyetje ndaj PCK-s, se si është e mundur që ne kemi marrë Swift kodin pas që në antare OKB-s, jemi antarësuar në shumë organizatën ndërkomtare pas që në antare OKB-s, përgjigja në o tha se duhet angazhime politiket në vedit lartë, jo vetëm vendore, për ndërkomtare, për të marrë këtë antarësim. Dhe me qenë se antarësimi në kartonin e gjelbërt mund të vënoj, ajo mbetet e pa alternativë. Pra në periudën afazhate Kosova duhet jetë antare me drejta të plota të kartonit të gjelbërt. Por deri atëherë neve na duhet një zgjidhje alternative. Dhe ne nuk mund të lëjmë qytetarët tanë të blenë policat të sigurimit në Bullgari siç bëjnë tani, me kosto të jashtëzakonisht larta. Ne duhet fillim me qytetarëve tanë të japim një zgjidhje të blenë këta karton të gjelbërt në Kosovë. Dhe dyta duhet i bëjmë një zgjidhje diasporës kosovare që vazhdon të paguajë miliona sa që vjen në Kosovë. Dhe në kërkim të kësaj alternative, deri më tani janë individuar dy rrugë. E para, që do të ishte mjaft e përshtatshme, mbështetet në mbulueshmërinë e Kosovës nga një shtet tjetër. Në fakt, kemi konsideruar se brenda kartonit të gjelbërt janë 4 shtete që mbulohen prej shteteve tjera. S'kan, s'janë antare, por mund gjenë mbulueshmërinë e shtetet tjera. E, me siguri disa për juve mund t'i shkoj mendja në mbulueshmërinë e Kosovës nga Shqipëria, por për asë fa morëm informacione, Shqipëria ka probleme të veta brenda kartonit të gjelbërt, financiare. Një vendi i Evropës qendrore, ku ka diaspor Kosova shumë, do t'ishtë një zgjidhje e mirë, por edhe Slovenia që ka shpriu ga dishmëri mund t'jetë një zgjidhje e mirë. Rruga dytë është ndarja problemit në dy pjesë. Në pjesën e parë sigurimit të kartonit të gjelbërt për qytetarët e Kosovës dhe pjesën e dytë zgjidhja e problemit të diasporës. Siç e thash në fillim, 1.8 milion kosovarë sot e 18 vjet nuk mund të pajisen me karton të gjelbërt në Kosovë. Dhe për çuditën tonë të madhe, Kosova ka pasur një mundësi të shes kartona të gjelbërt që nga viti 2001. Ky është një dokument që na është bërë publik në takimin tonë punus. Është ekstrakt nga asambleja përgjithshme e kartonit të gjelbërt me datë qershor 2001.
në cilën ka një vendim të asamblisë përgjithshme të kartonit gjelbër që thotë se sigurusit kosovar kanë të drejtë të blerjes nga cila do byrohet që është gashme të kartonave të gjelbërt. Pra kompanitë tona të sigurimit kanë pasë drejtë që për vitit 2001 të blenjë dhe të shesin karton të gjelbër në Kosovë. Një gjithë të tilë nuk e kam bërë. E tëra shfarë është dashë është të gjenjën kompani dhe ta njoftojnë asamblejën e përgjithshme. Dhe mbi këto premisa, ne do të zhvillojmë një takim të ardhshëm këtë javë me guvernatorin e Bankës Qendrore, me njërën prej kompanive potenciale, për gjetur një alternativë që të shesim kosovarve karton të gjelbërt. Unë po besoj që zgjidhja për këtë fushë është afër shumë. Por kjo zgjidhje nuk e prek dorën zemër çështën e diasporës. Pra, e zgjidh problemin e kosovarëve që të blejnë policat e sigurimit në Kosovë, me çmim besa më të lirë se sa që e blejnë tani, por për diasporën nuk jep zgjidhje. Dhe zgjidhja tjetër është ose mbulueshmëria e Kosovës për një vend që e njeh kartonin e gjelbërt, ose njohja unilaterale e kartonit të gjelbërt nga Kosova. Në rast të dytë, në një osë unilaterale, neve do duhet të ndajmë dikur edhe 2-3 milion euro në vetë për në bëruar dëmet eventuale që e shkaktojnë diaspora ju në Kosovë. Por asë njëra për këture zgjidheve nuk mund të implementohet pas zgjidheni në problemi të fundit. Më vjen mirë që Ministri i Punëve të Brendshme është këtu. Kosovë sot janë 20% automjeteve të paregjistruara. Për kthyer në numër i bën 65000 automjete janë të paregjistruara. Pra çdo e pjesa veturë që shënin në rrugë është e paregjistruar. Dhe nuk ka mundësi që me këtë numër kaq të lartë të veturave të paregjistruara të zgjidhet çështja e kartonit të gjelbër dhe sigurimit të këtyre veturave, sepse dëmi që ato shkaktojnë në Kosovë ka diku shifra rreth 4-5 milionë euro në vit. Dhe ka edhe vetura të institucioneve të Kosovës që janë të paregjistruara. Pra ka edhe institucionet Kosovës që s'kan veturat e regjistrume. Neve na duhet një periudhë e shpejt prej Ministrisë së Punëve të Brendshme në ashtën se kjo problematik mund të zgjidhet për 2 vite, konzoroj se s'kemi ko 2 vite të presim. Vendet si Slovenia dhe Kroacia kanë zgjidhur këtë problem për më pak se 2 muaj, prandaj kërkoj që edhe pjesë e kësaj rezolute dhe do të bëhet pjesë e kësaj rezolute, kërkesa që Ministria e Punëve të Brendshme brenda afatit 2-3 muaj të zgjidhë problemin e këtyre veturave dhe ta sjellë numrin nga 20% në vetëm 5%. LDK e mbështet iniciativën, ne i mbështesim disa nga rekomandimet, nuk i mbështesim rekomandimet e krijimit të një komisioni të ri, si që thash, kjo është kompetencë e Komisionit për Buxhet dhe Financa, ku gjitha partitë politike i kanë të deleguarit e vetë. Komisioni ka bërë grupe punuese, është në fazë të avancuar të diskutimeve, prandaj e tëra çfarë na duhet është mbështetja për komisionin e tanëshëm dhe grupet punuese, po them edhe njerë, në të cilën marim pjesë të gjitha partitë politike në vend. Dhe jemi të hapur që këto konklusa të diskutojmë brenda rezolutës së arshme. Ju faleminderit. Faleminderit, zoti Abdigjiku. Fjallën e ka zoti Zenon Pajaziti. Ishte në ratë në rënditi i pari Zenoni. Faleminderit shumë. Të ndruar deputet, pasi që edhe vete amën e kam mërgjim, sigurisht që një përkushtim është maj madhë për mërgjimtarët, sigurisht që Partia Demokratike e Kosovës gjithë herë është angazhuar për zgjedhjen e shumicën të problemeve, njërën dërtu edhe të qeshës e kartonit të gjelbërt. Se për këtë qeshës e kartonit të gjelbërt, për pjeket për antarësim në këshilën e bëros, ka qenë një procesi gjatë, i cili është karakterizuar me sfidat të ndryshme. Fillimisht Këshilli i Birove ka kërkuar që të plotësohen disa parakushte para fillimit e aplikimit të Kosovës në Këshillin e Birove. Këto parakushte kryesore për antarësim të Kosovës në Këshillin e Birove kanë qenë ligji për sigurimin e detyrueshëm nga autopërgjegjësia, e cila ka hyrë në fuqi me datën 14/2011. Pastaj, në dy, Byroja Kosovare e Sigurimit është themeluar me 7/7/2011. Në tre qendra informative e sigurimeve në kuadrë të Byroja Kosovare e Sigurimit është organizuar në funksionimi i qendrës informative të sigurimit. Dhe në katër, fondi garantus për 4 milion euro është themeluar dhe është investuar dhe blokuar në njërin nga bankat komerciale të Kosovës e licencuar nga BCK-ja. Duke i plotësuar këto kushte të kërkuar nga Këshilli i Birove, i Biros
këshilli birove, Biroja Kosovare Sigurimit ka plotësuar dhe dorëzuar aplikacionin për antarësim në këshillin e birove në vitin 2011. Pas dorëzimit e aplikacionit, përfaqësuese të këshillit e birove kanë deklaruar se antarësimi i Kosovës në këshillin e birove në Bruksel tani për tani nuk mund të ndodhë për arsye të klauzolës në kushtetutën e saj që Kosova të jetë antare Kombeve të Bashkuara. Një gjë e tillë është deklaruar edhe nga zonja Gret Flori në konferencën e dy ndërkombëtare të sigurimeve të mbajtura në Prishtinë. Sigurisht që ne do të mundohemi edhe të gjejmë ndonjë zgjedhje, pasi që kemi antarësime edhe në organizata të tjera ndërkombëtare. Duke pas parasysh rëndësinë e lëvizjes së lirë të qytetarëve, si edhe trafikut ndërkufitor për zhvillimin e ekonomive të një vendi, Këshilli i Birove ka shprehur gatishmërinë në asistimin e Kosovës për arritjen e marrëveshjeve të mirëkuptimit me vendet fqinjet të Kosovës. Përmes këtyre marrëveshjeve është bërë njohja reciproke sigurimeve nga autopërgjegjësia për palët e tretë TPL dhe kartonet e gjelbër ndërkombëtar, si dhe procedurat e procesimit dhe trajtimit të dëmeve. Me qëllim të përshpërtimit të shitblerjes së kartonit të gjelbër, presim që BÇK-ja të angazhohet në gjetjen e një zgjedhje të përkohshme deri në antarësimin e plotë të Kosovës në Këshillin e Birove, duke zhvilluar takime me disa nga vendet e rajonit me qëllim të hapës së një zyre në Kosovë nga një sigurues i jashtëm për sigurim kufitare, i autorizuar nga Këshilli i Birove. Përmes kësaj, do të mundemi që ky sigurues të ketë mundësinë e shqitjes e kartonit e gjelbert që mbulon vendet e bashkimit e Evropian me ketë që edhe kartonit gjelbert të përfshin në teritorin e Republikës së Kosovës. Në këtë drejtim, pala kosovare ka diskutuar edhe me Slovenin në mënyrë që ndërmjet Birosë së Slovenisë të Sigurimit të mundësohet shqitja kartonit të gjelbert për qytetarët e Kosovës. Gjithmonë shteti i Kosovës duke garantuar përmbushjen e obligimeve që dalin nga shitja kartonit të gjelbërt. Megjithatë, kjo çështje kërkon kohë derisa Këshilli i Birove të pajtohet me mënyrën e tillë të shitjes së kartonit të gjelbërt. Megjithatë, përkundër angazhimeve të antarësimit të Kosovës në Këshillin e Birove, një gjë e tillë deri më tani nuk ka qenë mjaftueshme, duke pasur parasysh rëndësinë e jashtëzakonshme të pranimit në këtë institucion për të mundësuar lëvizjen e lirë të qytetarëve dhe efektin pozitiv që mund të ketë në ekonominë e vendit. Megjithatë, vlerësoj se duhet të përfshijnë institucionet e Kosovës në bisedimet me Këshillin e Birove, përmes të cilave do të bëhet shitja e kartonit të gjelbërt në Kosovë. Në këtë drejtim, rekomandojmë që institucionet e Republikës Kosovës, përkatësisht, Ministria Punëve të Jashtme, Ministria Punëve të Brendshme, përmes Zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, BÇK-s dhe BKS-s të kërkojnë nga Këshilli i Birove kriteret që Kosova duhet të plotësojë për antarësimin në këtë institucion, duke përdorur si argument antarësimin e institucioneve të tjera ndërkombëtare pa qenë antarë të Kombeve të Bashkuara, si Fondi Monetar Ndërkombëtar, Banka Botërore, SWIFT, UEFA, FIFA dhe gjithashtu jemi të ndërsuar dhe në Komitetin Olimpik Ndërkombëtar si antar me të drejtë vote. Gjithashtu duhet të shikuar mundësia gjithashtu përmes garantimit të institucionit qendrore të Kosovës, mundësia e gjetjes një zgjedhje të pranueshme për Këshillin e Birove të shitjes së kartonit të gjelbër në Kosovë, qoftë përmes të ndonjë shteti mik, siç e përmenda Slovenisë ose Austrisë, marrëveshjes me shtetet veç apo marrëveshjes të shteteve veç apo hapjen e një zyre të Këshillit të Birove në Prishtinë, e cila do të merrte ekskluzivisht me shitjen e kartonit të gjelbër. Përndryshe, është në interes të BÇK-s, të siguruesve dhe shtetit të Kosovës edhe të mërgjimtarve që të aplikohet kartoni gjelbërt, me qëllim të eliminimit dhe sigurimit kufitar për bashkëadhëtarët tanë, të cilët presin me orë të tëra për të hyrë në adhen e tyre për të vizituar familjet e tyre. Në fund, edhe si antari Komisionit për Buxhet për Financa, i kena shurtuat gjitha rekomandimet, por besoj që nuk është domosdoshme të bëhet një komision ad hoc dhe pajtuana me mendimin që Komisioni për Buxhet për Financa të vazhdoj me këtë çështje. Faleminderit shumë. Faleminderit zoti Lushtaku, fjalën e ka zoti Sami Kurteshi në emër të lëvizjes vetëvendosje. Faleminderit zoti kryesues për fjalën e dhënë, të nderuara kolege dhe kolegë deputatë.